Përshëndetje të dashur miqtë të emisionit Ora Juaj, ja ku jemi takuar sërish edhe për këtë javë së bashku. Në fakt sot jam shumë e lumtur, jam plot me energji pozitive. Zakonisht kështu jam, por sot jam një çik më shumë, në fakt, sepse ka shumë gjallëri rreth ambientit që kemi zgjedhur për ditën e sotme. Ndodhemi në Divjak, jemi me Pelikani Kaçurel. Në fakt këtu ka shumë gjallëri, jo vetëm të asaj se çfarë përmban të vërtet Divjaka dhe çorit që ka ky vend, por edhe për shkak të numrit të lartë të njerëzve vizitorëve të ndryshëm të cilët vinë në këtë vend. Mirë, unë do të filloja direkt me prezantimin e emisionit në fakt, edhe për sot, me qëse kisha zgjedhur të isha pranë pelikanit që quhet? Vlashi. Vlashi, a kush Vlashi, okej. Okay. Mirë, Vlashi është duke ngrënë pranë se ka mendjen fare tek unë dhe shpresoj që mos të shkojë në mendje të më hajë edhe mua. Sa të mbaroj prezantimin e emisionit edhe pastaj të bëj çdo doj kë. Do doja të filloja me ngjarjet e javës, në fakt, të cilat janë të shumta dhe ajo që më bën përshtypje është sepse vendi jonë nuk ka gjetur ende qetësi për sa i përket ngjarjeve makabre, por nuk do doja që ti trajtoja një nga një sepse sigurisht nuk dua të ndryshoj atmosferën e emisionit as energjitë e mia. Dhe uroj dhe shpresoj që të gjitha këto të mbarojnë. Ajo që doja të thoja është që zakonisht jemi vetë, pikërisht ne, ata të cilët shkaktojmë probleme, cilët nuk i mendojmë shumë gjatë disa situata dhe duhet të kuptoni që për të komplikuar jetën është shumë e thjeshtë, por duhet të përpiqeni shumë fort të jetoni të qetë dhe me dashuri. Mirë, me qënë se kjo është puntata e pare këti muaj, unë kam zgjedhur që ta filloj me horoskopin mujor. E di që shumica e njerëzve janë supersticioz, me zi e presin këtë gjë, kështu që pa humbur kohë zbulojmë se çfarë na ka rezervuar fati për këtë muaj. Dashi, fillimi i qershorit nuk është shumë fitimprurës. Nga data 11, megjithatë prania Marsit në shenjën e Luanit do të sjellë përsëri ekuilibrin. Në datat 14 dhe 15 ju gjithashtu mund të bëni kërkesa në sajt të favorit të Hënës. Është një muaj vendimesh, programesh dhe ndryshimesh të kursit. Mos keni frikë të ndiqni instinktin tuaj. Ju do të ndjeni nevojën për të përjetuar emocione të reja. Demi, ju këshillojmë të përfitoni nga prania Jupiterit. Fundi i mirë i muajit dhe lajmet që pritet të vinë. Por, në përgjithësi, këtë muaj ka ende shumë entuziazëm. Jeni të qetë dhe të kujdesshëm nëse nuk doni të hasni në sikletet të qarkullimit të gjakut ose të frymarrjes. Nga ana tjetër, çiftet e qëndrueshme mund të përpiqen të zgjerojnë familjen. Ata që duan një fëmijë në fakt do të kenë Jupiterin në pamje të mirë që të sjellë pjellori. Zemrat e vetmuara do të kenë praninë e Venusit krajush. Binjakët, horoskopi për qershorin 2021 ju këshillon të mos bëni asnjë lëvizje të rrezikshme në lidhje me blerjet dhe shitjet. Sidoqoftë, periudha gjatë e krizës ju ka gjunjëzuar. Prandaj, edhe nëse do të ketë fitime më të mira, së pari duhet të ekuilibrohen borxhet e prapambetura. Parashikohet që pozicioni juaj profesional të përmirësohet, por stabiliteti i dëshiruar do të vinë në planin afatgjatë. Gaforia, ka filluar një periudhë rinovimi. Pas muaj, shmati dhe vitesh të kaluara në një mënyrë statike, fillon për ju një fazë shkëlqyer e transformimit emocional, personal dhe profesional. Është koha për revansh. Ju do të keni një qiell shumë të favorshëm në çështjet e zemrës dhe për këtë arsye do të shihoni situata stimuluese. Në veçanti, fundjava nga data 11 dhe 13. Luani. Horoskopi Luanit për qershorin 2021 parashikon pak nejsi. Ju nuk ndiheni plotësisht të kënaqur me situatat e punës. Kriza nuk ju ka kursyer dhe do të duhet të punoni shumë për të rifituar kohën dhe parat e humbura. Në dashuri, Saturni ju jep ankthe dhe Marsi ju transporton drejt sensualitetit. Të dashur miq të shenjës, horoskopi ju këshillon të dëgjoni zemrën tuaj. Virgjëresha. Pavendosmëritë e vërteta fillojnë nga ju dhe jo nga kundërshtimi i qiellit. Me diellin disonant dhe mërkurin gjithashtu, menaxhoni mirë shpenzimet tuaja. Kujdes në dashuri. Nëse nga njëra anë do të keni favorin e Venusit dhe Marsit me një stabilitet të caktuar sentimental, nga ana tjetër dora Jupiterit përkundrazi do të shkaktojë jo pak tensione. Problemi i vërtet në fakt është mospërputhja juaj me partnerin. Peshorja. Ruani qetësinë sidomos në datat 18 deri në 25. Por edhe të premte, datë 11 një debat i fort mund të dëmtoj imazhin tuaj. Për më tepër për shkak të ndikimit të Marsit, ata që punojnë do të kenë pak autonomi dhe burime. Qershori nuk do të jetë një muaj i favorshëm për dashurinë. Në fakt, ju do të keni situata tensionesh dhe pak nejsie.
Ka ardhur koha të sqaroni zemrat tuaja. Akrepi, vjen një kohë shumë e rëndësishme për të ardhmen tuaj profesionale. Ju jeni në podium këtë muaj fal një tranziti vërtet pozitiv të Jupiterit. Propozimet e marrëveshjeve të reja do të vinë në këtë pjesë të dytë të vitit dhe gjithashtu do të vlerësohen për vitin 2022. Shkurt, ky nuk është një ndryshim me njëherë shumë i favorshëm, por do të hapë rrugën tuaj për muajt e ardhshëm. Fal Venusit favorit të çdo lloj marrëdhënie që përjetoni, do të priret për bashkëpunim. Shigjetari, fillimi i muajit do të jetë i trazuar. Nga data 11, megjithatë do të fillojë një tranzit i favorshëm i Marsit dhe nga data 14 edhe Hëna do të bashkohet. Pra mos u friksoni, kushtojini vëmendje financave tuaja. Qershori do të fillojë në një mënyrë kaotike edhe për dashurinë, kështu që është më mirë të bëni hapa të vegjël. Zemrat e vetmuara që hapen për njohje të reja nuk do të rrëmbehen plotësisht emocionalisht. Për çiftet e qëndrueshme parashikohen grindje. Britsjapi. Horoskopi për qershorin 2021 ju tregon një periudhë themelore për punën. Falëndikimi të Jupiterit ende aktiv në shenjën e peshqeve më në fund mund të vendosni fatin tuaj profesional. Ata prej jush që presin ndonjë rezultat ligjor ose burokratik do të kenë një lajm të mirë. Për miqt beqar kjo është një kohë flirtimi. Prandaj nëse krijoni njohje të reja mos u lidhni shumë në nivelin sentimental nëse nuk jeni vërtet të bindur. Ujori. Qershori 2021 premton të jetë i trazuar. Kujdes në datat 14 dhe 15. Nuk do të jetë gjithashtu një kohë e mirë për blerje, marrëveshje dhe koleksione monetare. Sidoqoftë, ëndrat e dëshirat tuaja bien ndesh me buxhetin tuaj. Kontaktoni njerëz kompetent për çështje ligjore. Vitet e kaluara ju kanë ndryshuar thellësisht. Nëse partneri nuk e pranon këtë metamorfozë, do të ishte me vend të flisni dhe të kuptoni. Peshqit. Kohë e mirë për ata që kërkojnë punën e tyre të parë ose për ata që duan stabilitet. Qielli është gjithashtu i favorshëm për zgjidhjen e çështjeve të pasgjitura ligjore. Për më tepër ata që administrojnë deklaratat e tyre financiare në mënyrë adekuate do të mbështeten në arritjen e një marrëveshjeje. Në dashuri çiftet që kanë kapërcyer kohë të vështira do të gjejnë ekuilibrin e tyre dhe do të rizbulojnë veten më të fortë se më parë. Për zemrat e vetmuara prania Venusit në shenjë do t'ju jap emocione të forta. Të dashur miq, pasi kemi ndjekur edhe horoskopin mujor, ku ju urojmë shumë fat të gjitha shenjave dhe sigurisht të gjithë supersticiozëve. Unë kam ndërruar ambient sepse sigurisht Divjaka e bukur ma ka dhënë këtë mundësi dhe unë kam shfrytzuar pafund sot, kështu që qëndroni deri fund të emisionit për ta zbuluar se çfarë kam bërë konkretisht ditën e sotme. Kështu që duke shijuar një xhiro në varg, po vazhdojmë me prezantimin e rubrikës së radhës dhe mi pikërisht te kuriozitetet. Për kuriozitetin e parë do flasim sot se çfarë përmban brenda saj një cigare. Ka shumë konsumues të cigare, sigurisht, qoftë edhe për kuriozitet, jam shumë e sigurt që të gjithë ne e kemi shuar këtë kuriozitetin për të pirë një cigare. Dhe brenda saj asnjëherë nuk e dim se çfarë përmban, thjesht dim që ajo na heq stresin. Ka disa të tjerë të cilët ju duhet që për arsye të veta ta hapin një cigare dhe çuditen se çfarë gjojnë brenda saj. Dhe do ta zbuloj më një herë në rubrikën që kemi përzgjedhur për ju. Por do të flasim edhe për varësinë ndaj celularit. Kur flasim për varësinë ndaj celularit, besoj gjithë ju e keni parasysh shumë mirë se për çfarë bëhet fjalë. Ka plot nga ata të cilës mos fëmijët dhe adoleshentët janë shumë të prekur ndaj varësisë së celularit, ku nuk i zej gjumi në qoftë se nuk e kanë atë në dorë, ku shpesh herë duket sikur nuk marrin frymë në qoftë se nuk hapin apo kontrollojnë rrjetet e tyre sociale, dhe çfarë duhet bërë në qoftë se arrini në këtë pikë, pra që të jeni kaq të varur nga telefoni, do ta zbulojmë së bashku edhe këtë pjesë. Megjithatë, tema e fundit e kurioziteteve që do të zbulojmë sot është edhe vitamina, një lloj vitamine të cilën duhet ta përfitoni më patjetër sidomos në këtë sezon të ndërrimit të stinëve. E sigurt që ne po kalojmë një periudhë jo të vështirë, jo të lehtë, pra goxha e vështirë për sa i përket periudhës së pandemisë COVID-19 dhe të virozave të tjera të stinës, dhe mjekët na sugjerojnë gjithmonë vitaminën C. Por është shumë e rëndësishme që në këtë periudhë të përdorni vitaminën D. Dhe nga se mund të përfitoni këtë vitamin, do të zbuloj me njerë tani. Cigarja është një prej shkaktarëve më të rrezikshëm vdekjeprurës dhe llogaritet se edhe në gjithë botën numri i konsumatorëve të jetë tepër i lartë.
Në Amerikë llogaritet që numri I vdekjeve që shkaktohen si rezultat I konsumimit të duhanit jetë 480.000 vdekje në vit. Dhe presupozohet se numri të rinjve që konsumojnë duhanin në moshën 18 vjeçare të jetë më I lartë se 3200 persona. Por a e dini se çfarë ka në përmbajtje të saj një cigare? Nëpërmjet informacionit që ne do t'ju paraqesim, synojmë që të realizojmë një ndërgjegjësim të shoqërisë shqiptare dhe një informim të saj. Mesatarja e ingredienteve që gjenden në një cigare është 600 dhe numri kimikateve që nxjerrin prej tymit të saj arrin në 7000. Një doktor kërkues shkencor në shkollën e mjekësisë Mount Sinai në Amerikë raporton se problemi më I madh I cigareve të ditëve të sotme është përmbajtja e tyre pasi ato nuk përbëhen vetëm nga bima e duhanit. Përbërësit që shtohen cigareve krahas rrezikshmërisë që ato paraqesin gjatë djegjes, çojnë në çlirimin e kimikateve të tjera që janë mjaft të rrezikshme për shëndetin e njerëzit. Ndërkohë, një prej kompanive më të mëdha për prodhimin e duhanit shprehet se ingredientët që gjenden në cigare mund të gjenden fare lehtë edhe në produkte të tjera ushqimore apo pije dhe konsumatorët të mos jenë në dieni për këtë fakt. Një prej përbërësve më të rrezikshëm që gjenden në cigare është arseniku. Rreziku I tij lidhet me prodhimin e karcinogjenit. Helmit kardiovaskular si dhe prodhimin dhe zhvillimin e toksikëve të tjerë në trup. Ingredientët e tjerë më të zakonshëm që gjenden në cigare përfshin monoksidin e karbonit, I cili gjithashtu çlirohet nga karburanti I makinave, nikotina, e cila gjendet tek insekticidet si dhe formaldehidi që gjendet si një prej shkaktarëve të krijimit të kancerit. Përbërës të tjerë që gjenden në cigare janë më pak të dëmshme dhe më të zakonshëm ku përfshihen. Kadmium, një përbërës aktiv që gjendet gjithashtu te bateritë, ose heksamine që zakonisht e gjendet tek produktet që përdoret për të ndezur skarat ose qymyrin. Mesatarisht 70% e kimikateve që gjendet tek cigaret konsiderohen karcinogjenik, që do të thotë se kanë potencial të lartë për të shkaktuar kancerin dhe përrjedhoj në një formë apo tjetër të çojnë drejt vdekjes. Dihet që problem kryesor që shfaqet nga konsumimi I duhanit është mungesa e oksigjenit. Por si realizohet ky proces? Fillimisht, monoksidi I karbonit rrëmben molekulat e hemoglobinës, funksioni të cilave është transportimi I oksigjenit nëpërmjet qelizave të kuqe të gjakut, dhe duke bllokuar këto molekula transportimi I oksigjenit bëhet I pamundur. Një mënyrë tjetër është bllokimi I oksigjenit nëpërmjet cinaurit, I cili bllokon indet për përthithjen dhe përdorimin e oksigjenit. Rrjedhimisht, indet nuk mund të funksionojnë pa oksigjen. Sipas statistikave, duhanpirja për llogaritet të jetë shkaktare 30% të rasteve të kancerit me pasojë vdekjen. Kanceri më I përhapur është ai mushkërive dhe llogaritet të shkaktoi 87% të vdekjeve të meshkujt dhe 70% të femrat. Por keni parasysh se duhanpirja nuk është vetëm shkaktare kancerit, sëmundjet të tjera të rrezikshme që shkaktohen prej saj janë sëmundjet e mushkërive si emfizema, bronkitia apo bllokimi kronik I rrugëve të frymarrjes. Telefonat celular kanë aftësi që të nxisin sjellje të rrezikshme dhe varësi tek njeriu. Varësia ndaj telefonit është shumë e ngjashme me atë të bigjozit që ndërhyn fort në jetën e njeriu. Kjo varësi mund të ndikojë në produktivitetin e njeriu, funksionet e trurit, balancet mes jetës dhe punës, por edhe në jetën personale. Ankthi social dhe vetmia janë të lidhura ngushtë me përdorimin e telefonit dhe siç vënë në re ekspertët, njerëzit shkruajnë shumë, por flasin pak me njëri tjetrin. Shenjat paralajmëruese që tregojnë se jeni të varur ndaj telefonit celular. Ju zë gjumi me vështirësi, jeni në ankth, rrjetet sociale ju stresojnë, nuk krini dot pa telefon në dorë, nuk reshni dot së postuari, ju shkruani më shumë mesazhe se sa flisni me të tjerët. Lundroni në internet pa mendje, vetëm për të humbur kohën, nuk rini pa kontrolluar telefonin edhe kur jeni në makinë. Nuk dilni dot nga shtëpia pa marrë telefonin me vete. Ndiheni të vetmuar nëse nuk e keni telefonin me vete. Ushqeheni me telefon në dorë. Marrëdhëniet shoqërore vuajnë si pasojë e telefonit. Bëni veprime impulsive. Nuk hiqni dot dorë nga telefoni. Si të shpëtoni nga varësia ndaj telefonit? Kjo mund të duket e vështirë, por jo e pamundur. Për shembull, një mënyrë e mirë për të kufizuar përdorimin e telefonit pa ndëshkuar veten në mënyrë drastike
është që në shtëpinë tuaj të krijoni zona ku nuk lejohet telefoni. Vitamina D është një vitamin e tretshme në yndyrë e nevojshme në dietën ditore. Ajo sintetizohet në lëkurë me ekspozimin ndaj rrezeve të diellit, ndërsa është gjithashtu e pranishme në ushqime të tilla si peshku yndyror, e verdha e vezës dhe qumshtet dhe drithrat e fortifikuara. Format e saj janë vitamina D2 dhe vitamina D3. Përfitimet e vitaminës D për shëndetin ton. Kontribon në thithjen, përdorimin normal të kalciumit dhe fosforit, ndihmon në ruajtjen e niveleve normale të kalciumit në gjak, ndihmon në ruajtjen e gjendjes normale të kockave, ndihmon në ruajtjen e funksionit normal të muskujve, në ruajtjen e gjendjes normale të dhëmbëve, kontribon në funksionimin normal të sistemit imunitar, merr pjesë në procesin e ndarjes së qelizave. Simptomat më të zakonshme të shkaktuara nga mungesa e vitaminës D janë lodhje, dobësi muskulare, ngërçet, dhimbje të kyçeve dhe pamundësi e përqendrimit. Megjithatë, të dashur miq, nuk ishte se si të ngelte edhe ëmbëlsira për në fund, sigurisht që ne kemi rubrikën e intervistës, por sot nuk do ta prezantoj si një intervistë të mirëfill, pasi kemi zgjedhur një personazh i cili na ka paraqitur të gjitha vlerat e këtij vendi të bukur, dhe këto vlera janë të pafundme, ne do të zbulojmë edhe për më tepër për videon e vendit në të cilin ne kemi qëndruar për të pasqyruar këto vlera. Sigurisht që ka qenë një punë goxha e angazhuar, goxha e madhe, lidhur nga ana jon, por edhe personave të cilët na sugjeruan për sa i përket vendit në të cilën ne do realizonim këtë intervistë, për të parë bukurinë më të madhe në plëmb dorës të divjakës 360 gradë. Ky personazh është një person të cilit për herë të tretë këta qytetar, pra këta banor të divjakës të këtij vendi, i kanë besuar atij drejtimin dhe sigurisht më mirë se sa i nuk ishte se kush na i shpjegonte më mirë se si ka filluar e gjithë puna në divjak, se si ka vazhduar dhe kush do të jenë projektet e radhës për të gjithë turistët të vendas dhe të huaj. Dhe me këtë rubrikë vim edhe në fund të emisionit, shihemi në puntatën tjetër. Të dashur miq të TV Albania, unë sot kam zgjedhur, ose për rubrikën e fundit të emisionit Ora Juaj, kam zgjedhur një peizazh tjetër shumë bukur dhe realisht jam shumë e fat që sot ndodhem në këtë vend. Pak më vonë do të keni mundësi që ta shihni atë 360 gradë, ku jam shumë e sigurt që komplimente do t'ja jepni pa fund këtij vendi të bukur, por duhet keni parasysh se për të arritur me të vërtetë këto ideale, sigurisht që është punuar shumë fort. E për të folur se si është realizuar e gjithë kjo, unë kam zgjedhur një personazh i cili për të tretën herë radhazi vetë banorët e këtij vendi ja kanë besuar drejtimin. E sigurisht që ne kemi folur pak gjatë rrugës në fakt për projektet e reja, ku unë mezi po presja ato të përfundojnë edhe të vitua prezentoj prapë juve. Megjithatë, unë sot jam me kryetarin e bashkisë të divjakës, zotin Fredi Koroneshi, përshëndetje. Faleminderit, përshëndetje. Ne do dojmë të të falenderonim ty shumë njerë. E shofë që gjatë kohë që kemi ardhur të gjithë kam përshëndetur, kjo të regon një dashuri shumë të sinqerë dhe mbëhet shumë qefi realisht gjë. Unë do doja të të komplimentoja, ju jeni në mandatin e tretë në fakt, si kryetari bashkisë të këtij vendi dhe divjakën e kam adhuruar gjithmonë, edhe atëherë kur nuk e dija se e drejtonit ju. Kështu që unë po ju komplimentoj, por sigurisht do më tregosh pak për rrugëtimin, se si është realizuar e gjithë kjo punë, se kush janë projektet e radhës, se sa njerëz vinë megjithëse ka pafund edhe sot që ne jemi këtu, që sezoni turistik nuk ka filluar ende. Kështu që për gjitha këto me hollësi të sqaroni pak. Së pari një herë duhet ju falenderoj për këtë emision që po organizojmë së bashku. Për mua është një vlerësim i jashtëzakonshëm që televizioni TV Albania vjen në qytetin e Divjakës dhe bën promovimin e qytetit. Natyrisht që është një vlerësim i shumë fish, sepse Divjaka është një vend që ka një diversitet aktivitetesh, duke shtuar pjesën e parë që janë qytetarë të cilët punojnë me orë të zgjatura edhe kanë krijuar të mirat materiale, duke ndërtuar jo vetëm shtëpitë e tyre të mrekullueshme të banimit, por ndërkohë
kanë ndërtuar dhe bizneset e tyre në drejtim të bujqësisë. Vjaga është një vend që sa për dieni të shikuesve, është vendi I parë në Shqipëri që ka ndërtimin e serave më të mëdha për prodhimin e fidaneve bujqësore. Pra që nga këtu kanë filluar të gjenerojnë të gjithë bashkitë e tjera për në lidhje me këtë shalqirin e ashëm. Dhe me shalqirin e ashëm, duke. Okay. Por që nuk ka qenë një punë e lehtë, ka qenë një punë e vështirë. Sigurisht impenjative besoj. Dhe për të ndërtuar një qytet detyrimisht gjë e parë që të shkon në mendje duhet të ndërtosh planin e parë. Edhe këtë bëm e falë mbështetjes qeverisë shqiptare që na krijoi mundësinë ndërtimin e një planit përgjithshëm vendor, ku Tivjaka sot e ka të mirë detajuar se si duhet të funksionojë në 30 vitet e ardhshme. Natyrisht që ne u përqendruam tek prioritetet kryesore të qytetit, duke parë dhe historinë edhe traditën që ka qyteti. Prioriteti kryesor ka qenë bujqësia, e ndërthurur me pjesën e agroturizmit, agropërpunimit dhe ekoturizmit dhe në fund fare me turizmin elitar. Pra këto janë prioritetet që ne kemi caktuar dhe natyrisht që këtu vazhduam për të ndërtuar qytetin. Ne së bashku ishim në qendrën e qytetit dhe pam që aty gjenerojë gjithë infrastruktura jonë, që I vjen jo vetëm në ndihmë turizmit, po natyrisht që ne krijojmë dhe një model qartë të qytetit tonë. Në Tivjak, natyrisht ka munguar e gjithë infrastruktura. A, ishte ende duke pasur punime? Ishte, gjitha ishte, ka munguar, dhe ne kemi ndërtuar, kemi varur fazën kryesore që është ndërtimi I qendrës rekreative të qytetit, ndërtimin e qendrës, ndërtimin e shkollave, ndërkimin e kopsheve të cilat janë të ndërthura njëra me tjetërën. Pra jemi përqendruar tek ajo që është pjesa kryesore e zhvillimit të qytetit. Natyrisht që vazhduam shumë fort me projektet e bujqësisë, janë projektet të cilat nuk janë me vlerë të vogël, janë projekte me vlerë të konsiderueshme. Edhe sot jemi në një fazë që krenohemi me punën që kemi bërë, sepse shikojmë nga vitin vit që rrisim eksportet dhe të ardhurat në ekonominë të shtetit tonë. Pra jo vetëm të bashkisë, por dhe ekonomi kombëtare. Pra është një qytet I cili prodhon para duke bërë eksporte. Jemi në këtë lartësi, e cila vërtet shikon, ka një panoram të mrekullueshme, ku shikon parkun, që do të quaja ndër parqet kryesore afër një qyteti që I ka mbijetuar tranzicionit shqiptar, dhe natyrisht që është merit e jashtëzakonshme e banorve të qytetit Tivjakës. Ata e kanë ruajtur me fanatizëm, dhe ja ku jemi këtu, në këtë perl, kaq të bukur, dhe natyrisht që këtu fillon e gjithë promovimi që ne do bëjmë së bashku, për t'i thënë të gjithë qytetarëve, jo vetëm brenda vendit, por kudo ku janë shqiptarët në botë, të frekuentojnë këtë qytet kaq të mrekullueshëm, dhe pa dyshim që presim edhe nga ta për të marrë mendimet e qarta se si duhet të zhvillojmë mëtej këtë zonë. Ne në fakt bashkë me banorët e kësaj zone kemi qenë shumë të kujdesshëm në lidhje me pjesën e ndërtimeve. Pra sot që flasim e kemi ruajtur me shumë fanatizëm dhe nuk kemi bërë asnjë lloj lëvizi. Natyrisht qeveria shqiptare ka një projekt ambicioz në këtë zonë, projekti cili do të krijojë mundësinë e një zhvillimi të turizmit të qëndrueshëm. Turizmi qëndrueshëm për mua nën kuptohet që të ruhet natyra me fanatizëm, edhe duam që nëpërmjet këtij turizmi, duam që turizmi të funksionojë 12 muaj të vitit. Pra çfarë është risi në Tivjak? Nuk është vetëm turizmi ranor, por është dhe turizmi zogjve. Pra këtu kemi një nga specjet më të rëndësishme dhe që është e mbrojtur është pelikani kaçorel. Natyrisht që kemi flamingot që janë pjesë e diversitetit të shpendëve të kësaj zone, por kemi edhe një larmi zogjësh që është një turizëm I mrekullueshëm dhe është turizmi më I mirë paguar në botë. Dua të shtoja që kemi edhe natyrën që është e mrekullueshme, që njerëzit të frekuentojnë dhe të dinë se çfarë ka në këtë natyrë dhe shikojnë dhe specjet e ndryshme dhe faunën dhe florën e kësaj zone.
Po, pa tjetër. Me gjithse, besoj se ka ende pun për të bërë, sepse sigurisht që në çfarë do lloj momenti ka vënd për përmirësim, apo jo. Që nuk e di se kush janë planet, projektet e radhës. Projektet e radhës, ne kemi vendosur një pakt me veten, me komunitetin. Pra ne do të shkojmë, do të ecim paralel me ekonominë e vendit. Pra projektet e radhës janë natyrisht vazhdimi i përmirësimit të strukturës të ekonomisë kryesore të bursisë. Dhe pa tjetër është ajo që ju thash që është zhvillimi i projektit të qëndrushëm në zonën e turizmit. Pra janë dy prioritete që jo vetëm që do të japin një zhvillim qytetit, por jam i bindur që do të japin një zhvillim të jashtëzakonshëm dhe vendit tonë. Sepse është një zonë, jo thash, që është e paprekur. Është zonë e paprekur, e pastër për të ndërtuar një projekt. E paprekur, do të thënë edhe Divjaka është pak e virgjër, se ne në Divjaka është e virgjër. Është e virgjër dhe kjo pamje tregojnë duke në qartë që këtu kemi një zonë e cila është e gjitha e pastër. Ne kemi një vijë bregdetare që shkon rreth 23 km. Po, gjë e cila duke edhe duam që t'i lëmë dhe brezave të kenë dhe ata të drejtën e tyre për të menduar nesër, për ta zhvilluar qytetin e tyre dhe ne kemi menduar që të zhvillojmë kryesisht në zonën qendrore të plazhit. Ky është misioni që ne kemi, natyrisht që kemi shumë projekte të tjera ambicioze brenda qytetit. Pra kemi mbaruar afërsisht, them, 1/3 e qytetit, kemi edhe një pjesë shumë të vogël për të bërë edhe përmisimin e cilësisë së infrastrukturës. Inxhinierike. Mirë pra të dashur miq, në fakt në një mënyrë pak të papritur, kemi ndërprerë fjalën e kreut të bashkisë për arsye sepse Divjaka ka shumë vizitorë, sidomos në vendin në cilën ne kishim zgjedhur për të realizuar intervistën me të, kështu që për t'u lënë hapësirë gjithëve, sepse ka shumë fëmijë të cilët zhvillojnë ekskursionet e tyre për të njohur traditat, vlerat dhe ato të cilat ne i folëm herët. Megjithatë, un kam ndërruar vendin në këtë moment dhe jam në shtëpinë e pritjes, kështu quhet kjo në Divjak dhe këtu kemi një person i cili gjithmonë i mirëpret njerëzit si ne apo jo, edhe ju flet konkretisht se çfarë përmban kjo dhomë tonë. Kjo është qendra e vizitorëve, kontakti i parë që turisti ka me parkun, vendi ku ai merr gjithë informacionin. Dhe më pas mund ta eksploroj nëpërmjet mënyrave të ndryshme, përmes biçikletave, shtigjeve të parkut, pedonalia, pulla, 360 gradë, të cilat jemi panoramë janë të bukur të gjithë territorit të parkut. Kjo është një qendër me informacione për parkun kombëtar Divjaka Ravasta, flora, fauna. Kështu që kemi bërë shumë përshtypje në fakt që në fillim. Edhe kjo më duket shumë e bukur. Ky është territori i parkut në maket, sipas reljeveve. Po, sipas kësaj ku ishim ne deri tani? Ne jemi në pikën blu. Është një vizitor dhe kulla 360 gradë. Ah, okay. Është një park me një sipërfaqe 22.230 hektar, laguna e madhe e Kravastas 4.300 hektar, më e madhe në vendin tonë. Fylli me pishe e Divjakës, kodrat e Gjenerukës, Ishulli i pelikanit peçurril, i vetmi vend riprodhimi kësaj lloji specie në vendin tonë, që në momentin ku flasim është gati duke përfunduar procesi. Zojtë e rinë kanë lindur dhe janë gati për t'u larguar sepse është një periudhë. Kanë lindur? Janë aty? Kanë lindur. Ne mund të shohim, ti takoj? Duhet të shkojmë, por nga distanca mundemi ti. Jo, ne dojmë të shkojmë nga afër në fakt. Nga afër nuk mundemi dhe vetëm përmes bilbive dhe teleskopit mund të krijojmë pamje. Mirë. Mirë, po, do më thuash pak se si reagojnë turistët në fakt pasi e kanë vizituar të gjithën. Besoj se rikthehen prapë këtu? Sigurisht. Për të treguar pak për mbresat? Pa llogaritur vitin e mbrapsht 2020 së okay, pandemisë. Kemi patur turistë të cilët e kanë sugjeruar miqve, të afërmve, familjarëve të tyre për të rikthyer përsëri në vendin tonë. Të përmendë nga Italia, këtu që nga bisedat që kemi patur, janë rikthyer përsëri për të vizituar parkun kombëtar Divjaka Ravasta. Shumëllojshmëria e shpendëve që ka 252 lloje të evidentuar, pyllim e fisha, ajri i freskët, kanë bërë edhe që turistët të vinë të vizitojnë gjithmonë më shumë parkun. Sigurisht edhe numrat janë gjithmonë në rritje të vizitorëve. Mbetet një nga atraksionet dhe shumë turistëve, mund të thosha nga gjithë bota që kanë ardhur në Divjak dhe këtë situatë. Shko, ajo që do të pyesja të interesojnë pak, duke qenë se jemi këtu, do doja që të përcillnim edhe një mesazh në fakt, sepse ka një problem shumë të madh, që kemi pak mungesë kulture, që është e vërteta.
duhet të ndërgjegjësohemi për këtë pjesë dhe të kuptojmë që për gjitha këto parshet e bukura, e para, kujdesi fillon nga ne. Pastaj nga këta njerëzit të cilët janë të punësuar për të mirëmbajtur. Mendoj se duhet jemi ne koshient dhe të kuptojmë që nëse blejmë dhe konsumojmë diçka, të paktën bashkia ka mundësuar të gjitha koshat dhe vendet përkatësene ku ne mund t'i hedhim, por jo vetëm kaq. Pak më parë mora një informacion, ti nuk e di, por unë do ta them dhe kjo po e bëj këtë vetëm për të ndërgjegjësuar njerëzit që pelikanët e bukur kaçurel që ishin dy, njëri quhej Johnny dhe tjetri Vlashit, nuk jam bajmë në temrin, por më thanë që ishin të plagosur dhe sa po këshin filluar të merrnin veten. Nuk e di dhe nuk e toleroj dot në qoftë se kjo ka ardhur nga njerëzit, por besoj se po. Ato janë kafsh, kanë shumë nevojë për atë kanë shpend dhe nuk e kisha vetëm për sepse këtu ka pafundësi gjallësash. Kafsh dhe shpend të cilët kanë nevojë për dashuri. Dhe duhet të kuptoni ndonjëherë ndodh që na sulmojnë sepse kanë frikë dhe ne duhet të shkojmë. Tash instinkti mbrojtës. Patjetër i të gjithë dhe ne, nuk mundemi asnjëherë të përqafojmë një njerëz cilin nuk e njohim. Më erdhi shumë keq realisht që dëgjova këtë lloj informacioni dhe ndoshta ka dhe gjëra të tjera që nuk shkojnë, por ju lutem. Falemderit Zotit, ne jemi të bekuar dhe kjo është e vërtet. Por keni parasysh që ne duhet bëjmë edhe pjesën tonë për t'i dashur, vlerësuar dhe respektuar të gjitha këto. A ka pasur eviton do një rast? Kemi një pasuri shumë të madhe të cilën duhet ta mbrojmë çdo ditë. Por Vlashi nuk është sulmuar ose ka patur probleme nga njerëzit çdo ditë. Thjesht ka patur probleme me trupin e tij, me bakteret. Është plakur. Është gjendur buz lagunës, është marrë shkuruar. Dhe me mësimin që ne jepnim peshkun gjithmonë për të rikuperuar fuqitë, ai tani është mësuar që të merr peshkun gjithmonë tek ne, nuk largohet. Prandaj është vendosur te GPS-i për ta parë lëvizjen. Shikoj sa të mirë. Kurse Johnny që është tashmë një nga rangersat e parë, do thosha se po bën disa vite, rreth 5 vite këtu. Ka patur probleme sepse është ushqyer me peshk të jo të mirë për stomakun dhe ka rënë në lartësit. Aty ka patur edhe problemin e thyrjes krahut. Nuk u gjetën mundësia për ta rikuperuar dhe tashmë është bërë një ndër fotogjenikët e parkut, ose edhe një nga arsyet pse shumë vizitorë vijnë dhe duan ta vizitojnë parkun kombëtar. Ja pse çdo gjë ndodh për një arsye. Por prapë ne duhet jemi ata që ta mbrojmë. Patjetër, prandaj dhe kërkova ndërgjegjësimin e njerëzve. Unë e di që puna më e madhe, kryesore dhe më lodhshme ka të bëjë pikërisht me ndërgjegjësimin e njerëzve. Sepse nuk e di pse është e vështirë. Ndonjëherë fëmijët e kemi shumë të vështirë që edhe në shtëpi ti komandojmë që të bëjnë çfarë duhet, e jo më në një park të madh ku duan të kënaqen, të marrin titin gjithë jodin edhe ajrin e pastër. Kështu që ju lutem, përpiquni që këto ndërgjegjësime të paktën të fëmijëve t'i bëni edhe në shtëpitë tuaja dhe të argëtoni, të kënaqni dhe të jepni kontributin tuaj për mirëmbajtjen e kësaj parajse të bukur natyrore që na ka falur Zoti. Mirë, ne të falenderojmë, është vetëm fillimi i turizmit në fakt për në Divjake dhe na bëhet qefi që pavarësisht se ne mendojmë se do kishte njerëz, prapë sot ka njerëz. Edhe ju lat një çik punën tuaj për të na dhënë hapësirë. Kështu që ne ju falenderojmë, do të kemi edhe një pjesë të shkurtër në fakt me kryetarin e bashkisë për ta falendëruar edhe atë që mundësoi të gjitha takimet tona sot dhe mos të mungoj askush në Divjak dhe ta përjetoj këtë perl kaq të bukur të Shqipërisë tonë të veçantë. Ne kemi kënaqësi në fakt që të ndryshojmë pak peisazhet këtu në Divjak se ka pafund, po do vim herë tjetër që të shfrytëzojmë një çik më shumë. Mirë, për ta mbyllur tashmë të gjithë intervistën, unë do doja të dëgjoja nga ju një mesazh për gjithë ata të cilët janë banorë të zonës, kujdesin që duhet tregojnë, por edhe turistët të cilët vinë dhe vizitojnë Divjakën. Atëherë së pari unë doja që për banorët e zonës absolutisht duhet të them fjalët më të mira sepse fal meritës dhe punës që bëjnë ata, ne kemi këtë park kaq të mrekullueshëm, edhe natyrisht edhe gjithë zhvillimi i qytetit që vjen fal tyre. E para dhe e dyta doja të shtoja që për gjithë ata që kanë dëshirë të frekuentojnë qytetin e Divjakës, natyrisht që do të gjejnë një pjesë të bashkës vetë në shtëpinë e tyre. Do të gjejnë familjen e tyre. Dhe padyshim që do të gjejnë dhe mrekullinë dhe zonën e mrekullueshme që ne kemi bregdetin e Rërës, i cili është i pastër, është pa ndotje, ka një përqindje. Ka dhe veti kurative. Edhe patjetër që ka vetit më të mira kurative, sepse kemi jodin që është shumë i mirë për të kuruar shumë smundje. Dhe patjetër që ajo që është pjesa më e rëndësishme për të bërë dhe për të kaluar pushime dhe për të argëtuar secili prej atyre që dëshirojnë të vinë. Natyrisht që kjo shkon edhe për të gjithë ata që janë jashtë vendit, që ne i duam fort.
patjetër. Që është merit atyre që ne ecim kaq shumë dhe kaq shpejt në vendin ton. Mm-hmm. Edhe i presim me krah hapur, marrin përsipër që edhe të kenë benefitet e tyre kundrejt edhe heqjes së tarifave për të arktuar në këtë qytet. Mm-hmm. Edhe shpresojmë shumë fort që në këtë vit kemi një sezon të mrekullueshëm, një sezon të mirë turistik, mm-hmm. jo vetëm për qytetarët, por edhe për të gjithë qytetarët e vendit tonë dhe qeverisë tonë. Unë shpreh mirënjohje edhe për juve, që natyrisht që përcilli mesazhet pozitive për qytetin e Divjakës dhe për bukuritë e vendit tonë, që janë pafund. Për Shqipërinë tonë të bukur. Edhe për Shqipërinë tonë të bukur, siç e thash. Edhe faleminderit shumë që gjetët kohën për të na promovuar dhe për të na dhënë kaq shumë mundësi për të dhënë mesazhet pozitive secilit për nesh. Ishte kënaqësi dhe ne ju falenderojmë shumë që ju kishit arritur që të paktën kohën dhe mundësinë ta menaxhoni siç duhet për të na dhënë edhe ne hapësirën e duhur edhe për t'i përcjell në mënyrën më të mirë të gjitha këto veçori që po madi Divjaka. Mirë, ne të falenderojmë shumë, të dashur miq, kemi ardhur në fund të emisionit. Megjithatë, besoj që do të rikthehemi sërish në Divjak, ndoshta për ato rrisit e reja sepse ende nuk ka filluar tamam sezoni turistik dhe ndoshta rën tjetër të takohemi edhe me turistë huaj, besoj edhe ata e frekuentojnë shumë Divjakën. Kështu që miropafshim dhe shihemi sërish në puntatën e ardhshme.